por çështja është në temi ekonomisik to tonat, po. Ekziston pak ajo tendenca që nëse un do të çoj aty bëj më mirë bëj vet. Pra nëse dikush ka një urim mjaftueshme për të çelur, le të themi online një llogari në këto vende, në këto le të themi pazare online, atëherë ai bëj më thotë e bëj vet një faqe time, shkoj në rrjetet sociale e shes vet dhe është shumë vështirë që dikush që ka një urim për të bërë diçka të tillë të shkojë le të themi në këto faqe online, në këto marketplace.